Fortezion ka transmetuar ekskluzivisht pamjet e hyrjes në ambientet e prokurisë përgjithshme të krevet policisë dhe vardhëve të tij. Është një takim i cili në fakt është mjaft i rëndësishëm për sa i përket elementeve të hetimit dhe procedurave të hetimit, paktën sipas nenit 59 të kodit procedurës penale, një marrëveshje tashmë e nënshkruar pasi ka disa minuta që ka përfunduar ai takim. Bën fjalë se jo çdo padi, jo çdo kallëzim, jo çdo pretendim i palëve që referohet policinë e shtetit apo jo çdo telefonat e cila me një numër unik duhet të referohet si materiale në prokuri për procedim penal për shkak se ka krijuar një ngarkesë artificiale tek puna e prokurorëve, duke bërë më shumë mos fillime çështjesh penale, më shumë kërkesa për pushim sesa hetimin e veprave konkrete. Pra pak a shumë oficerët e policisë në komisariate apo agjentët e krimit ekonomik, kompjuterike dhe ato të rendit të sigurisë do të bëjnë një vlerësim paraprake, më pas do të vendosin nëse ka element veprës penale që duhen konsumuar apo duhen ezauruar më tej në një hetim të thellësishëm të prokurorit e për të shkuar kjo çështje si përfundim në gjykatë apo është një çështje e cila mund zgjidhet me pajtime spalve, mund zgjidhet me një këshillim apo mund zgjidhet me një masë pa bërë gjithë të procedurën burokratike. Pasi kujtoj këtu, nëse sot dikush bën një kallëzim penal për një konflikt, qoftë edhe nga fjala ofenduese apo qoftë edhe nga një përplasje fizike apo qoftë edhe nga një fjalë kërcënuese apo nga natyrat më ndryshme, zënia e rrugës apo çdo gjë tjetër, atëherë shkohet në komisariat, merret kallëzimi, merret pretendimi të dyja palëve, përfilohet kallëzimi, regjistrohet, më pas merr një numër unik, oficeri i policisë gjyqësore kalon prokurin, prokuri qëndron 3 javë deri në 3 muaj derisa të hidhet shorti, më pas e merr prokurori, e vlerëson, e kthen pas i thret palët nga e para, pra është më tepër burokraci se sa zgjidhje apo dhënia të drejtës dikujt dhe kjo është kërkuar që sipas nenit 59 kodit procedurës penale të ketë një përgjigje aty për aty për çdo pretendim të palëve, aq sa është mundur nga vlerësimi i policëve, të cilët më së shumti janë edhe oficerët policisë gjyqësore dhe i kanë tagrat me ndryshimet në legjislacion për dhënë edhe ata një version. Po ka edhe një pikë pyetje nëse mund të sjell abuzime nga radhët e policëve për të marrë tagrat e prokurorit, po kjo mbetet për tu parë nga zbardhja që do t'i bëjmë marrëveshjes të firmosur, ndërsa nga ana tjetër janë diskutuar edhe temat e sigurisë edhe rendit, pra shkosa në këtë takim dhe në shkrim marrëveshjes kanë qenë drejtues më të lartë policive, përfshirë Arben Dashin dhe Tonin Vocën së bashku me prorin e tyre Ardi Veliu përballë kryeprokurorit Olcan Çela. Para se zhvendosen fakt në fjerë me protestën në grevën më saktë naftëtarëve të cilët ka hyrë në ditën e tretë ndalen pak edhe tek gruaja kombëtare e hetimit, përfundojnë në fakt afatet për sa i përket garuesve, aty do të bëjnë pjesë e kësaj strukture shumë të rëndësishme. Çfarë mund themi, çfarë po ndodh Arsen ose çfarë ka pikante le të themi nga ky proces i cili duket edhe ky si procedurë, por është i rëndësishëm në fakt pratë se çfarë mund sjell ose me sjelljen e kandidatëve. Në fakt, mesazhi i ambasadores Yuri Kim, mos u kënaqni duke u ankuar, po ngrihuni dhe veproni, duket se ka ndikuar po të shtuar me mbi 50% numri aplikantëve nga 310 që raportoi reporteri Zon para ditën e djeshme. Aktualisht është mbyllur kjo garë dhe orari zyrtar 24 mbrëmjes së sot e të djeshme dhe kemi 650 aplikantë, çka është një numër rekord për 60 vende të agjentëve të Birosë Kombëtare të Hetimit apo FBI shqiptare, pra nga 650 vetëm 10% e tyre do të përzihen në një garë e cila do të ndiqet nga tre prokurorët Vladimir Mara, Dritan Prençi dhe Enkeleta Milonaj, të cilët do të bëjnë verifikimin e parë të kandidatëve nëse janë plotësuar apo jo kriteret, janë në rregull dokumentacione për të vazhduar garën e mëtejshme, një garë e cila ka mjaft hapa nga testi fizik, testi psikologjik deri tek testi me makinat e vërtetës dhe trajnimin e Shteteve Bashkuara të Amerikës, ku këta gjendë më pas do të jenë pjesë e SPAK, në nënvarsinë e prokurorëve të SPAK, ta do të ndjekin hetimet. Do të jetë një garë e drejtë dhe transparente, është shprehur në mesazhin e saj drejtuese e Birosë Kombëtare të Hetimit, zonja Aida Hajna, e cila me mesazhin përcjell ka bërë edhe publik numrin prej 650 aplikuesve, të cilët nga sot nisin garën për një rrugtim që do të zgjas minimumi deri në muajin 10-or në përfundim të gjitha filtrave dhe kontrollit të strukturës më të rëndësishme, të njohur si oficerët e policisë gjyqësore, por agjentët e FBI që do të jenë pranë SPAK apo Birosë Kombëtare të Hetimit. Faleminderit Arsen për gjithë sa solle në vëmendje.